Dita e kombëtare e Iranit ka mbledhur në një pritje të veçantë diplomat ambasadore konsul i nderit në Tiranë. Ceremonia e organizuar nga ambasada iraniane vjen në nder të 40 vjetorit fitores së revolucionit islamik, i cili e ktheu vendin nga monarki në republik. Për kreun e misionit, Amir Ali Takhi Khani, 11 shkurti 40 vitave më parë, shënoi një kthes fuqishme për popullin iranian, duke bërë vendin sipas tij demokratik në rajonin e Azis Perëndimore. Diplomati theksoi se marrëdhëniet me Republikën e Shqipërisë kanë rënë të thella historike e kulturore, edhe pse palët e treta influencojnë negativisht. The relation between Islamic Republic of Iran and Republic of Albania has a rich historical and cultural background. Marrëdhënia e Republikës Islamike të Iranit me Republikën e Shqipërisë i ka rënje të thella historike dhe kulturore. Shqipëria është vend i rëndësishëm në rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe Republika Islamike e Iranit e kupton më së miri dhe qartazi këtë rëndësi. Megjithatë, faktorë dhe palë të treta janë duke influencuar negativisht në marrëdhëniet midis tyre. Ndaj duhet treguar kujdes, pasi këto lidhje nuk mund të shkëputen. Irani në këtë 40 vjetor jubilar kërkon bashkëpunim me vendet e rajonit të Ballkanit për çështje të ndryshme, veçanërisht në luftën kundër terrorizmit.